Shqipërisë Edi Rama, ju lutem. Thank you. Faleminderit. Kërkoj ndjesë paraprakisht sepse më duhet të bëj një rrëfim jo fort të këndshëm. Se shqiptar është e pamundur për mua të shmang heqjen e paraleleve midis Ukrainës dhe presidentit Zelenski e Kosovës dhe presidentit Thaçi. Sot në këtë samit të Këshillit Evropës nuk ri dot pa kujtuar se padrejtësia kundrejt luftës shlirimtare të Kosovës dhe udhëheqësit të saj është Thaçit, nisi saktësisht në Këshillin e Evropës në ndikimin dashakeq të ish antarit asaj kohe të Këshilli Federatës Ruse. Presidenti i Kosovës, ose si dikush i quajtur Joe Biden ju referua, George Washington i Kosovës, gjykohet tani më nga një gjykatë e veçantë e ngritur dhe themeluar nga bota demokratike, por e mbështetur në një raport të 2011-s të Këshillit të Evropës, i cili në mënyrë djallëzore u sponsorizua nga përfaqësuesit e partisë Vladimir Putinit në Asamblen e Këshillit të Evropës. Akuza tërësisht të pabazuara të trafikimit të organeve njerëzore u ngritën atëherë si pikënisja e një fushate kriminale njollosje të Shqipërisë dhe Kosovës, dhe kur dëgjova propagandën e Kremlinit të flasë për trafikimin e organeve njerëzore nga neonazistët në Donbas, më duk si kur të pash presidentin Zelenski 10 vjetë më vonë, gjykuar nga një gjykatë e veçantë ngritur mbi të njëjtat akuza absurde. Ndjes për këtë çelje brutalisht jo konvencionale që mund t'ju duket sikur syen në copa atë piano ku në mënyrë të mrekullueshme u luajt kënga Ave Maria nga mikpritësit tan. Por është tejet shkurajuese të dish që situata shqetësuese ku përfshihet presidenti i Kosovës, ushtria shkrimtare e Kosovës e pafizana fillen brenda Këshillit të Evropës. Do t'isha fajtor, po të mbetesha i heshtur e të mos flisja sot këtu e të thoja sa vion. Se Asambleja e Këshillit të Evropës ka detyrimin moral të korrigjoj çdo gabim dhe në këtë rast duhet i hap rrugën tërheqjes mbrapsht të raportit që në mënyrë të rreme etiketoj Shqipërinë si bazë për trafikimin e dyshuar të organeve lehtësuar nga ushtria çlirimtare e Kosovës. Të refuzosh të përballesh me të vërtetën sot do të ishte më keq se sa të bëj ky gabim i rënd 12 vjet më parë, ku shumë votuan me sy mbyllur atë raport të turpshëm në mirëbesim. Sigurisht, sot situata ka ndryshuar, Rusia nuk është më një antare e këtij këshilli, edhe pse numri i rusëve që vazhdojnë të punojnë për Këshillin e Evropës është mjaft mbreslënës. Dhe falë Zotit, uniteti i bashkësisë demokratike të këshillit në mbështetje të luftës shërbimtare të Ukrainës dhe presidentit Zelenski është i jashtëzakonshëm. Shqipëria kur nuk ka pasur iluzione për natyrën e regjimit të Moskës dhe marrëdhënia jonë me Moskën ka qënë jo egzistuese, që shprej vdekjes Josif Visarionovich Stalinit. Mos më kërkoni të shpjegoj si e pse, sepse do duhej më shumë kohë se sa që u desh ushtimit tonë për Nisland. Që shprej fillimit të luftës, populariteti i Vladimir Putinit në Shqipëri është luhatur nga 0.7% në 1.2%. Shqipëria është mjaft e vogël për të ndikuar fatet e një lufte kaq vendimtare për të ardhmen e Evropës dhe të botës. Por çdo gjë e vogël që kemi bërë për Ukrainën kemi bërë me mirënjohjen më thellë ndaj qendresës ukrainase. Kjo është arsyeja pse gjëja më e bukur që ne shqiptarët do të marrim nga ky samit, kaq i mirë organizuar nga mikpritësit tanë islandez. Faleminderit Katrin, faleminderit Island për atë çka bët në mënyrë kaq të vendosur dhe kurajoze duke shkundur status quo e duke e përfshirë Kosovën më së fundi në këtë komunitet të madh. Pra është bindja e të gjithëve këtu e shprehur në mënyrë kaq elokuente nga disa kolegë. Nuk është presidenti Zelenski që duhet të na falenderojë, por ne që duhet falenderojmë Ukrainën për atë
çfarë po bën për të gjithë ne e për Evropën tonë të dashur. Ju falenderoj të gjithëve dhe do të nënshkruaj me shumë kënaqësi marrëveshjen për regjistrimin e dëmeve përpara se sa të largohem nga ky vend i hirshëm. Zoti e bekoft Evropën e gjithashtu të Zoti e shpëtoft Ukrainën. Faleminderit Edi. Mr. Nikol Pashinyan.